prosim kreatorin e ansamblit Kong dhe Valle. Ramadan Miftari kreatori. Tamam, mirë, përshëndetje. Ramadan Miftarin që merr pjesë. Ramadan Miftarin. Që merr pjesë. Merr pjesë në konatin tonë. Edhe sekretarin e ansamblit Kong dhe Valleve të Dervenit, Ejub. Elmi Ejubi. Me një këngë ktheu vëlla nga mërgimi. Dhe njëherë e falenderojmë shumë artistin e ansamblit i këngëve dhe i valleve burimore Saraj Shkupë, Vallja Dervenit, ashtu Raim Saitin, e përshëndeti sekretarin ashtu të ansamblit Vallës Dervenit, Ilme Jupin, që gjendet në Turqi të kaloje mirë me shokët e vetë dhe i shala në prifte mbara gjithë këtë. Thank you.
Konokin, zoti e dhëtë bretjet, dhe faleminderit për këtë fire, shihmi në emisionin e radhës. Faleminderit me zotin e shpis këtu, që neve në priti sonte, Osmoni, ashtu edhe artisti i ansamblit kongove dhe valeve, valja Delvenit, na do vazhdojmë ashtu me sekretarin edhe antarësin, antarët e ri që do jenë, që na disgjedhim këto ditë, bashkë me zotri Ilme Jupin, ashtu kryetar grupit Abdullahi Duhëheshme me Rahimin. Fakt, nashtu Abdullahi, Haji Abdullahi. Haji Abdullahi, ishalla shponen në Haji. Ishalla ta pashponen me shumë grupe ma nësëmë. Por, une si kryetari përshëndes drejt për drejt ka kashjaka.